Me tonelata shëlqi në imsh të lushnjës akoma nuk janë vjelur dhe prodhimi, rrezikon të mbes stok. Në shenjë revolte ndaj faktit që kanë 3 ditë që nuk shesin asnjë kokor shëlqi, prodhuesit dolën në protest. Mi të vitha shikosh që ti kënë truj kokë, ta shikosh, kjo është puna ime, djesa ime. Me qa shpërblejem për momentin? Me qa shpërblejem? Me asgjë. Do zgjidhë, kjoj problem është qështje madhe, qështje etike. Dhe lutemi, shpresa jo në fundit thash, dhe i tashi që nga ka dhimor vetëm deputeti. Unë ngeli me 7 lek, edhe s'ngeli po prezer me 7 lek. Ishtë një humje madhe. Kamë atë jem edhe 10 tonë tira në garë. Në këtë fshat janë bjellën bi 300 hektar të okë shelqi dhe fermerët akuzojnë ngumbulluesit për falimentimin e tyre. Kam 10 hektar shelqime qëra, ku vjen puna në mjellje, unë marë 20 punëtorë. Burra dhe gra, sharqiri është për bretë zotit. Si vjet, jemi me humje me kostë shumë fare të ushtë. Deputeti Rion Braçe ishte përsëri pranë tyre duke i kërkuar Ministrisë së Bujqësisë të zgjidhë urgjent problemin. Duhe që në kontrata me këta njerës të kishte dhe një pikë, që është ja e grumbullimit apo e çmimeve të drejta në grumbullim për kundrejt gjithë bujqë. Një është koha, që ato kontratat të rishikohen dhe vendoset një rregull i ri për grumbulluesit deri në momentin që ne kemi një bursë. Në këtë zonë prodhimi është shitur nga fermerët me 9 deri në 10 lek për kilogram, çmim që sipas tyre nuk mbulon as kostot e kultivimit.